Qez shpërndarje ka vazhduar aksionet për ndërprerjen e energjisë elektrike në të gjitha zonat ku nuk paguhet ose abuzohet. Ndërprerjet e radhës janë kryer në Ksamil, ku rreth 15.000 abonent shënohen si debitor të trashëguar dhe shuma që ata duhet të paguajnë shkon në 196 milion lek. Herald Zeneli, drejtori faturimit pranë Qez shpërndarje, është prehur se ndërprerja e energjisë elektrike do të vijojë për të gjitha familjet apo bizneset që kanë detyrime ndaj Qez. Aktualisht jemi duke punuar në qytetin e Ksamilit, në kuadër të përmirësimit edhe të furnizimit me energji elektrike për të gjitha abonent, ne po bëjmë ndërprerje për të gjithë abonentët të cilët nuk kanë paguar detyrimet kundrejt kompanisë tonë dhe nuk i ofrohet shërbim të gjitha atyre institucioneve, abonentëve privat, qoftë edhe familjar, të cilët nuk respektojnë detyrimet që i kanë kompanisë. Kemi konstatuar raste edhe në ndërhyrjen e sistemit matës dhe linjat e furnizimit të këtyre ambienteve dhe jemi duke operuar në mbështetje të vendimit 109/31/2012 me aplikimin e dëmit ekonomik dhe gjoba për të gjithë të kategoritë të cilët kanë ndërhyrje në sistemin matës. Në zonën e Ksamilit është duke u punuar për përmirësimin e shërbimit ndaj klientëve në lidhje me rrjetin shpërndarës.